Tirana me 25 prill solli një garë të fort me socialistëve të vjetër dhe prurjeve të reja. I rënditur i 30 në listën e Partisë Socialiste, Ornaldo Rakipi me votat të mbledhura në qarkun e Tiranës la jashtë parlamentit, kryetarin e Partisë Socialiste për kryeqytetin Ervin Bushatin. Tash me këtë verdikt të 25 prillit, Bushati është si një akt sakrifikues të tij për fitoren e Partisë Socialiste. Ndodh një herë që edhe kapiteni tregon që mund të marrë disa goditë njësoj si të tjerat apo më shumë se të tjerat. Çdo fitore e madhe e ka një akt heroik sado modest, qofse unë isha hero i vogël për Partinë Socialiste jam i nderuar. Po ishte një sistem i ri pa testuar edhe pati ato aksidentet e veta, le të themi, edhe psikologjike. Pavarësisht se humbi mandatin e deputetit dhe njësinë 8, ai nuk mendon se do të ndëshkohet nga krye socialisti Edi Rama. Unë jam krenar për këtë. Është i njëjtë. Ndërsa i vetmi drejtues politik socialist që nuk mori vot besimin për një mandat deputeti, Ilir Beqe në Shkodër, humbjen e tij e shikon tek rënditja në listë, pa mbajtur përgjegjësi politike. Nuk arritëm të përmbushim objektivin për të marrë 4 mandate, unë isha rënditur i 4, kështu që kjo ndodhi. Por ashtu si pati të zhgënjur brenda PS-s, 25 prilli i dha mbështetje disa eksponenteve të rëndësishëm në Selin Roz, ish ministri i brendshëm, arriti jo vetëm të thyente listën e Edi Ramës, por rezultoi kandidati më i pëlqyer në kryeqytet. Për interes të medias, vetë Fatmir Gjafa e shprehet se nuk dyshonte për rezultatin e zgjedhjeve. Jeni më i forta në Partinë Socialiste? Si para 25 prilli, po keni parë të forta, tërë janë të dashkë. Pandeli Majko dhe Mimi Kodeli nuk arritën të marrin mbështetje të mjaftueshme për të rikthyer sërish në shtator në parlament.